lina e drejt, nga fillimi deri tek tuneli. Bravo, shumë. Shumë shumë e kjo pishina është 5 cm e thellë, 50? 70. 70. Ka dhe pjesë janë 0, apo jo? Jo, edhe ajo është një tonë, 70. Po e di, po tani në momentin që është akoma kantier, është mirë që të mbahet dhe të pastrohet në ndonjë hiqje kurrë të vegjël. Si shumë e mirë. Kjo është shkallarja që ka me dy nivele të, një shkallë. Një pak me ulët, një me lartë. Shumë interesant. Kjo do ketë aksesimin e të shimë, e ketë nga kontuar në sigur, në zgresin e dërrupët, në gjithë në e Bravo, punë ambarë, jeni. Atëherë duke hequr maskën, që të dëgjojmë më qartë, sot kam ardhur bashkë me Elisin për një inspektim të punimeve pikërisht në segmentin e dytë lungomarës, në atë që lidh fushat e sportit me tunelit, dhe pavarësisht situatës së festave të fund vitit, pavarësisht ditëve të pushimit e shtunë si që jemi sot, puna vazhdon me po të njëjtin ritëm, me po të njëjtin përkushtim. Covidi duket sikur është na zhbërë një pengesë përballë gjithëve për të na ngadalësuar ritmin e punimeve që duam të kemi në objektet më të rëndësishme publike, pra në investimet më të rëndësishme publike që jemi duke realizuar në territorin e Bashkisë Vlorës. Por siç e shikoni, pavarësisht se në ditë fundjavë, ditë pushimi apo vigjilje festash, ne jemi duke punuar me po të njëjtin ritëm, me po të njëjtin përkushtim në mënyrë që të arrijmë që në sezonin e ardhshëm turistik të kemi vepra publike në shërbim të qytetarëve të Vlorës dhe të turistëve për të arritur transformimin rrënjësor të Vlorës turistike të viteve që vijnë. Dhe kjo fal një bashkëpunimi të shkëlqyer me firmën e cila po realizon punimet me Fondin Shqiptar të Zhvillimit dhe sigurisht me koordinimin e shkëlqyer të punëve midis pushtetit lokal dhe pushtetit qendror me mbështetjen personale dhe të jashtëzakonshme të kryeministrit Rama, në mënyrë që të transformojmë këto pjesë të ngelura të investimeve që deri tani nuk i kemi përfunduar për t'i pasur në një përdorim ashtu siç do të duam në këtë plazh për sezonin e ardhshëm turistik. Dhe nuk do të mbarojmë këtu, shumë shpejt ne do të fillojmë projektet e tjera që janë zona mbas tunelit deri në drejtim të Orikumit, që do të arrijnë një transformim rrënjësor në rreth 25 kilometra të gjithë vijës bregdetare të Vlorës, me qëllimin e përbashkët të gjithëve për Vlorën turistike të viteve që vijnë. Faleminderit. Bravo. Kjo pjesa këtu do ngjelet e gjitha këtu të dyja tatë.
vjen edhe vjen. Lidhen me kokë. Se janë gjëra që thonë. Vërtet ishte një disgust total, do të thotë, po të kjetë ajo të të prejë, së të kishte asnjërë për të një pami që ka. A një është vërtet së për. Po këtu shkallarja dhe jetë për seri me hekur. Këtu kemi dhe plajë. Këtu do bëhet plajë, e një pjesë. 600 metrë atërë plajë. Shpallës. Dhe shëtitoria e poshme fillon në... Shpijet me rrugën. Del në pjesën e rrugën, si përme. Para zonë. Ati është kryuar po prap një akses në skallë në fund, që vizë pjesën e shëtitore të në plajshin poshme. Êshtë një skallë në shantë nga poshme. Yeah.